Nga shtani të ndëruar shikues, do të flasim për panajirin artizanal në kuadër të festivalit folklorik Oda e Llapushës në Malishev. Për na treguar më shumë rreth këtij panajiri dhe organizimeve të tjera, do të flasim në një lidhje të drejtë për drejtë me Fitim Shala, drejtor për kulturën dhe sport në komunën e Malishevës. Përshëndetje Fitim, faleminderit shumë që gjete kohë të jesh pjesë e programit ton. Përshëndetje për ju dhe shikuesit tuaj. Si është Malisheva në këto ditë? Sa ka gjallëri, sepse le themi gjithë Kosova frymon ndryshe gjatë muajve të verës, shkak për këta janë pa dyshim mërgjimtarët tonë? Malisheva këto ditë e nxehta me diell dhe me ordinin e mërgjimtarëve është bërë më e gjallënueshme dhe ne si drejtori për kulturën dhe sportin dhe si komunë e Malishevës po mundohemi që këtë gjallëri të mërgjimtarëve tonë ta përcjellim me aktivitete të ndryshme kulturore, rinore dhe sportive. Flasim pak për panajiren. Na tregu pak më shumë rreth idesë të këtij panajire dhe çfarë pritet të ketë në këtë panajir. Po, sot gjatorëve të mëngjesit, pra në orën 8, është bërë hapja zyrtare e panajirit artizanal në komunën e Malishevës. Ky panajir mbahet në kuadër të festivalit folklorik Oda e Llapushës. Në këtë panajir prezentohen punime të ndryshme artizanale të regionit tonë dhe komuna rreth, pra komponime të ndryshme, veshje, ushqim, punime nga druri dhe punime të tjera artizanale që i kultivojnë njerëz tanë. Është panajir që është organizuar edhe viteve më përpara apo është diçka risi? Po, panajiri është edicioni 8 që zhvillohet pra në këtë ditë. Në përgjithësi, çdo vjet, edhe në 7 edicionet e kaluara, sa ka pasur interesim? Sa janë të kënaqur me pjesëmarrësit që janë pjesë e këtij panajiri, por edhe me vizitorët e panajirit? Në numri i vizitorëve në panajir sa vjen e shtuat, që sidomos nga mërgjimtarët, për shkak që janë të interesuar shumë të njihen me punimet ndryshme artizanale, punimet vjetra që i punojnë punëtorët tanë nga Llapusha, normalisht edhe me veshje të ndryshme kombëtare, ushqime tradicionale, pra nëpërmjet këtij panajiri mërgjimtarët tanë tritë që janë mërgjimtarë që edhe kanë lindur jashtë Kosovës, po kanë mundësi të njihen më shumë me kulturën e vendit tonë. Dhe është padyshim edhe një mundësi e mirë për me i mbajt gjallë dhe tradita tona, padyshim si që janë këto punime artizanale, veshje tona kombëtare, po më intereson në gjatë organizimeve që bëhen në këtë panajir, a ka mungesa të punimeve, apo vazhdo me pas interes përveç ditve të panajirit, edhe gjatë gjithë vitit në mënyrë që me i mbajt të biznese, edhe me pas interesim për me u punu nga ata të cilët janë në zanat litë kësa? Normalisht në fillimisht dëshiroj të falenderoj gjithë ata që po mirën me këto punime artizanale, edhe është problemi mbijetu tregut dhe kësaj kohës moderne këto punime, po duke i falenderu edhe këta njerës, këta punëtorë në vendit tonë që po imbon gjallë këto punime, po arrin paka shumë që të mbijetu në kësaj fortunës që tashë e maherë kësaj kohës moderne. Pa dyshim që po. Rëka që flasim pak edhe për festivalin folklorik. Më trego pak më shumë rreth ides edhe se qka do të ketë këtë vit? Në këtë vit, mbahet edicioni 8 i festivalit folklorik Oda e Llapushës. Mbahet në këtë vend, si që dim gjithë, në këtë vend ku bërën folklori burimor shqiptar, për dhjetë që rapsat më të njohë në Kosovë vinë nga krahinë e Llapushës, është edicioni 8 i këti festivali, edhe në ta marrin pjesë grupet të rapsët dhe ansambleve shëkjave të ndryshme nga gjitha trujet shqiptare dhe nga diaspora. Numri pjesë marrës e kalën numrin 35 këtë vit, edhe e shumëmi që ka publik në gjdo vitë më tjepër, shak që tash edhe maherët mërgjimtarët po interesuan të njihen me kulturën tonë, sidomos ata mërgjimtarët të rinë. Dhe do të zgjas, sa do tjetë i hapur panajire? Panajiri se bashku me festivalin është 2 ditor, dhe me thonë, zyrtarisht festivali fillon në ora 7, për jorës 6 është defileo që të bëhet në qendër të qytetit nga grupet dhe ansamblet, për të filluar në orën 7, nota parë, dhe për të vazhduar me natën e 2 dhe natën finale me datën 2, pra nesër zyrtarisht në ora 7. Festivali ka karakter garus, për përveç asaj, kemi filluar prej vitit kalum, që kemi praktikuar edhe në këtë vit,
kemi fillu me marë musafir në deri nga strada e jun, që këtë vit kemi deri në takim këngëtarën tun nga Lapusha, Vjollë Cabuçaj në natën e parë, kurse për të vazhduar me natën e dytë që kemi shku te Fezën dhe Mamot Ferati. Pra, do t'jetë një mbrëmje, besoj, shumë e bukur që do të bëj bashk të rinë e të reja dhe gjeneratat të ndryshme për të dëgjuar shumë muzik të bukur shqiptare gjatë këtyre dy natëve, e para pra pas pak minutash pritet të nisë dhe zyrtarisht, dhe tjetra pastaj me natën e dy dhe të fundit, që si që përmende pra do t'jetë me dy prej artisteve shumë të dashur. Në përgjithësi, komuna e Malisheve, sa ka vështirësi, le theme dhe buxhetore në organizimin e festivaleve panajireve të ndryshme, në mënyrë që me i bo bashkë shto edhe mërgjimtarët në të pak të ndy dit? Në harrova me cek, festivali folkloriku të Lapushës, pikrisht pëse është lënë në muajin gusht, pra me 22 gusht, është bërë për arsye të mërgjimtarëve tanë, që ata të kenë ku dëgjojnë këngë dhe valle burimore folklorike shqipe, edhe normalisht të ajo pjesa financa, të e pas për arsye se si komunë bojnë pjesë në komunat e vogla, edhe vështësi financiare, po besoj që si çdo komunë tjetër e për cilën e komunën tonë, po duke falëndërua dhe bizneset ndryshme që nuk hezitojnë të mbështesin festivalin, po arrim të realizojmë aktivitetet ndryshme kulturore, rinore dhe sportive. A ka, do të ketë edhe aktivitetet të tjera, apo a keni pasur dhe gjatë muajit, se korrekt që tash më lam pas, dhe gjatë muajit gosht, do të ketë edhe aktivitetet të tjera në komunën e juaj, qoftë kulturore, qoftë sportive? Po, normalisht, posa të përfundojnë festivali folkloriko dhe Lapushës me data 22 gusht, ne kemë planifikuar një festival rinor që i kushtuat më shumë rinis, pjesës rinore, që planifikuat të mbahat me 3 dhe 4 gusht, pra në të njëjtën vend, Bulevardin i Ibrahim Mazreku. Ky festival është me, të thash, me karakter rinor, gjithashtu për cilët me aktivitetet të ndryshme ku kemë një garë me fotografi të trashëgimis, të objekte të trashëgimis kulturore në Malishev, ku trite e vendit tonë, të komunës tonë, kanë pas mundësi të dërgojmë fotografi të ndryshme të objekteve të trashëgimis kulturore, dhe ajo për tri vendet e para për zgjedhën në bazë të komentëve, lajkave dhe shareve në Facebook. Gjithashtu, në kadër të këtij festivalit Malfest, që është edicioni 2 që mbahet këtë vit, e kemi me datën 4 edhe një ekspozit personalit të artistit nga komuna jonë, Arjan Krasniqi, i cili është një person me nevoja të veçanta, por pasionin për artin në përgjësi e kokështu shpirt njështë. Bukur shumë. Mirë, faleminderit shumë, Fitim, për këtë lidhje dhe për këto informacionet që ndave me ne. Shumë suksese dhe shpresoj të dëgjohemi prapë për të tjera organizimet komunës e juaj. Faleminderit juve për mundësinë. Ishte kënaqësi.